Mi më ra më mësafir të nderuar. Ju përshëndes personal në emrin tim, Fidan Hajrizi. Në mesin e ju sonë dhe më speaker, kuptohet. Mirë si kini arë në sunetin e quni tanë, Merxhan Hajrizit. Me shumë respekt ju përshëndet babi Ismeti, nena Sevdia, vlla Mirsadi, bab Gjyshi, Regj Hajrizi për ndryshe Regj Ademi, Gjyshja Gjimilja, Agjallart e Qunit, Azemi, Dashnimi dhe Arsimi, dhe shtu halat, Rushja, Hatigja, Synaveri dhe Miradia. Musafir të ndiruar, dhe një ju thëmë, muzika kuptot është program. Nuk është nevoja, kur kush me ardhë me thonë jo pedu një vale, jo dy, jo tre. Kuptohet se është do najvalje që duhet më vazhdu, ata e zgjell i Zotit shpis. E ka një respekt për veçan për diko tjetër dhe është e Zotit shpis kjo punë. Dhe një lutje që e kam nga Zotit shpis, kur del najnu se me lujt, nuk është një ujan mi dis me dal 15 majt aty, po pesham edhe një vjera atezja. Me muzikë, sonde është orkesta Nasër Struja, orkesën e vetë. Si këngëtar e kemë të madhin, i cili unë vetë jam rritë me cd-jat e tina dhe e preferoj si këngëtar, dhe kanë dalë tash disa mreta, disa princa, e kinga e ata. Ata në vitën fjallë dhe palavra. Me shumë respekt e përshëndes të malin, Prishtin Alin, për ndryshek, nga Kosova, Sultan Hajoli, legendi i gjallë. Respekte. Dhe ma po halal për WhatsApp, prom. Dhe ashtu, nga Shqipria, me një embelsin të veçant, shoku, vllai dashur, Imbromanaj! Ashtu si këngëtar tjetër nga Kosova, është Arsim Kosova! Me violin Gazmend Berisha. Dhe ashtu mos harroj, e kem dhe princin me një vokal ekstrem, Turaf Hajoli. Po kuptohet sonte dhe unë në mesin e juve më spiker, dhe ju përshëndes të gjithë juve. Besoj dhe shpresoj që kene me kalu një natë fantastike. Pra, tash vazhdon Imbromanaj me disa këngë bukra për ju. Kalofshi sa më mirë. Ciao. Mama, mama.
si familia, lei si familia, e si l'hanno parlato. Lei si familia, lei si familia, e si l'hanno solo. Thank you.
Oh,